Gjykata kushtetuese pranoi pjesërisht kërkesën e studentëve sa i përket shfuqizimit të ligjit për trajtimin e veçantë të studentëve të mjekësisë së përgjithshme. Në një dalje për mediat, ata thënë se vendimi i gjykatës tregoi se qeveria e miratoi ligjin pa e konsultuar me palët. Ndërsa gjykata kushtetuese i tha, dëgjojini këta student. Por në këtë moment, e drejta do ishte të dëgjoheshin gjitha palët e interesit për të vendosur diçka më e saktë, ftuese dhe motivuese. Pas vendimit, edhe pse gjykata kushtetuese pranon se ligji sjell kufizime të drejtave të studentëve për arsimin dhe punësimin e cilësoj të ligjshëm, sepse kufizimi është vendosur me ligj dhe për interes publik i cili lidhet me detyrimet e shtetit për të garantuar kujdes shëndetësor ndaj shtetasve. Por trupa gjykuese ka vendosur se kushtëzimi prej 5 vitesh për studentët e vitit të parë, 3 dhe 2 vite për studentët nga viti i dytë në të gjashtin, është më i ashpër se sa objektivi legjitim dhe për këtë gjë ka përcaktuar kuvendit që brenda 3 muajve të bëjë ndryshime të religjore në mënyrë që ky ligj mund të jetë i zbatueshëm brenda këtij viti akademik. Më besoni që betejë nuk mbaron me kaq. Ne do vazhdojmë të mëshojmë kërkesave tona. Por jemi në pritje akoma të vendimit të arsyetuar nga gjykata kushtetuese, sepse vendimi i ndjeshëm ishte thjesht një paraqitje e një pjese të vendimit. Duhet të presim, të shohim se çfarë paraqet vendimi i arsyetuar, vendimi përfundimtar, që më vonë të dim dhe ne se çfarë qëndrime të mbajmë apo si të reagojmë në lidhje me këtë situatë. Ne do themi ato që themi për herë. Këmbgulja dhe guximi që ne kemi treguar gjatë kësaj periudhe nuk do mbaroj me kaq. Jemi të gatshëm në çdo moment të tregojmë edhe një herë që mund të mbushim sheshet në qoftë se e drejta jonë cënohet. Ndër të tjera, gjykata kushtetuese konstaton se nëni 6 i këtij ligji për punësim në prioritet të këtyre studentëve ka pushllik ligjor dhe mungesë të kritereve objektive të punësimit dhe se studentët nuk mund të presin një vit pa u siguruar mjetet e nevojshme për jetesë. Tarifa shkollimit për ata studentë që janë nga viti i 2 deri në të 6-tin që nuk pranojnë të lidhin kontrata është për llogaritur të jetë 248.000 lekë për vit. Për këtë vendim studentët than se mund të drejtohen edhe gjykatës administrative. Ligji për studentët e mjekësisë është i parashikuar të 3 efekte deri në vitin akademik 2027-2028.